sipas meje, e kam thënë dhe prori ripërsëris për shkak të kohës së shkurtër që ai drejtoi dhe qëndroi në detyrë, sepse normalisht secili zyrtar policie do një kohë që të njohë të gjithë strukturën, më pas të bëjë ndryshimet e nevojshme etj. Me radhë, më pas të marrë edhe rezultatet. Tani jemi në një situatë tjetër, jemi në situatë që Zoti Rumbullaku e mori drejtimin e policisë së shtetit në momentin kur vendi ishte tronditur nga disa ngjarje të rënda kriminale, kishin patur një seri ngjarjesh të rënda në Astir, ishin vënë në shënjestër të gjithë ata që konsideroheshin njerëz shumë pranë Ervis Martina, i cili sot rezulton i zhdukur pa gjurmë, pra ne nuk dim akoma për fatin e tij. Kishte patur sulm kibernetik në sistemet e policisë së shtetit, kishin patur oficer policie të arrestuar për përfshirje në ngjarje të rënda kriminale, ishte rasti i Himarës ku një oficer policie goditi për vdekje, ishte një ngjarje shumë e rëndë, një vajzë të vogël, pra 7 vjeçare me skaf, më pas kishim një oficer policie të forcës operacionale i arrestuar se shoqëronte në Arati Ervis Martinën, kishim disa oficer të tjerë të cilët kishin kryer krime të rënda, pra kishim një oficer që vrau kolegun e tij brenda në komisariat, patëm një djalë të ri që po ashtu u ekzekutua gjatë kohës që ishte në duart e policisë, pra patëm aq shumë ngjarje të rënda kriminale dhe Zoti Rumbullaku erdhi në këtë valën e madhe dhe duke patur një sfidë nga kryeministri i vendit i cili i la një afat 100 ditor për të patur rezultate. Në rastin konkret ai nuk e ka përmbushur këtë detyrë që i la kryeministri, edhe pse unë fakt nuk jam fare dakord që kryeministri mund të vërë detyra dhe mund të lërë detyra drejtorit të përgjithshëm policisë, sepse struktura policisë së shtetit, strukturat e policisë së shtetit duhet të jenë të pavarura, por në momentin kur prandaj ta bëra pyetjen, do të ishte udhës të zgjidhe nga parlamenti për të garantuar pavarësinë e drejtuesit. Dhe çfarë ndodhi? Ardhur në këtë frymë, ardhur në këtë luftë shumë të madhe, në këtë situatë rënduar kriminale, në këtë humbje të besimit të publikut tek policia e shtetit, sigurisht që policia duhet të jepte disa rezultate. Dhe çfarë ndodhi? Zoti Rumbullaku bëri disa ndryshime dhe unë mendoj që këto ngjarje, siç është rasti i Briken Sanajt, që ishte një vrasje më herët e kryer te Kodra e Diellit, rasti i Edmond Papës, ishin ngjarje që policia do duhet ta kthente përmbys vendin për të patur disa rezultate konkrete, sepse janë ngjarje të tjera shumë të rënda, atentati tek mbikalimi i Fushkrujës, një ngjarje e cila nuk është zbardhur. Atentati tek Unaza e Re me dy viktima nuk është zbardhur. Atentati me eksploziv ndaj Aleksandër Sadike është i pazbardhur. Nga ana tjetër, këto ishin ngjarje parë në një këndvështrim më të thjeshta për tu hetuar dhe për të patur një autorsi, pra për të patur persona të cilët mund t'i skedoni. Dhe që në këtë situatë, ata kishin një lloj shtyse për të patur edhe rezultate konkrete. Tani, unë mendoj që nuk ka arsye fare, Zoti Softa ka idenë e tij, por nuk ka arsye fare që drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit të zgjidhet nga parlamenti. Nuk do të garantonte kjo pavarësinë e këtij institucioni. Fare, unë mendoj që nëse një drejtor i mirë i policisë së shtetit bën një reformë radikale në polici dhe zgjedh njerëzit e duhur në pozicionet e duhura, nxjerr jashtë policisë së shtetit të inkriminuarit apo ata zyrtar policie të cilët nuk e meritojnë uniformën, arrin të ketë bashkëpunim ose policim në komunitet, që do thotë një specialist i zonës ose një oficer policie i cili ka detyrë të kontrollojë një zonë të caktuar. E din shumë mirë që në pallatin X janë kaq banor dhe në këto banor ky person pra ka një profil të qartë kriminal. Kriminal. Kjo duhet të ndodhë, pra çfarë do të ndryshojë nëse ne zgjedhim zyrtarin e policisë apo drejtorin e përgjithshëm policisë nga parlamenti? Unë mendoj që nuk do të ndodhë asgjë. Një moment, shkojmë prapë. Pse mendoni që do të garantojë pavarësia e drejtuesit të policisë së shtetit nëse zgjidhet nga parlamenti? Ja, po kishim rastin konkret që sapo tham. U thërrit Zoti Nano për të marrë drejtimin e policisë, u promovua nga politika shqiptare, po jo vetëm nga politika shqiptare, po dhe nga tuajt, u promovua si një person që do të sillte pikërisht atë që tham, risi në policinë e shtetit, dhe pa bërë analizën vjetore, pra nuk bëri analizën vjetore për thonë çfarë arrita dhe çfarë nuk arrita, dhe pse nuk i arrita, e shkarkohet. Pra, ky shkarkim si erdhi, do të shkonte në parlament që të bënte shkarkimin, do shkonte të jepte interpelancë në radhë, pra do të krijonte një autoritet, po e themi një autoritet policor. Zoti Softa, dakord, për një moment po pranoj, është problemi i ligjit atë, Klodi. Është problemi i ligjit ai dhe unë mendoj që është. Ne themi që ligji, lutem, është problemi i ligjit, Zoti Softa. Më thuaj mekanizmin se si e garanton pavarësinë e policisë së shtetit një drejtues policie që vjen nga parlamenti, se ne kemi pafund krer të institucioneve që janë të ardhur nga parlamenti dhe kanë qenë lehtësisht të intimidueshëm nga politika dhe lehtësisht të përdorshëm nga politika. Kështu që ma thuaj mekanizmin
se si një drejtor i ardhur, nga çfarë diferencë do të kishte zoti Nano apo zoti Rrumbullaku, që kanë ardhur nga në këtë formë që kanë ardhur, përsëri që parashikon ligji me propozim të ministrit të brendshëm e tjerë me radhë. Pra, cila është garancia që na jep fakti që një drejtori i përgjithshëm i policisë zgjidhet nga parlamenti? Ne kemi parë shumë parti politike, të cilët kanë marrë majoranca, majoranca që edhe më vonë i kanë humbur, i kanë bërë dhe çka kanë ndodhur? Ka ndodhur që partia e radhës ka futur njerëz të saj. Pra ka ardhur partia e radhës dhe ka bërë këto ndryshime. Ikin këta se janë të partisë A, ikin këta se janë të partisë B dhe pastaj vjen partia C. Dhe kështu është futur në politika në polici dhe i kanë ndryshuar, nuk i kalon elitat. Elitat janë, kujtojmë drejtuesit e lartë që u zgjodhën, janë shpejtuar, janë lënë me ritme shumë të shpejta për t'i dhënë gradat, për t'i vënë drejtime të larta. Po edhe një emër që vjen nga parlamenti mund të jetë i preferuar një forcë politike. Nuk është një forcë politike që ndërton një strategji. Dhe fatkeqësisht ne nuk kemi ndërtuar kurrë strategji, kemi 30 vjet që kemi të njëjtat probleme. Sa mirë ne analizojmë dhe themi vetëm qarkullojnë këta njerëz, është krijuar një aristokraci brenda policisë, janë vetëm ata. Nuk ka lëvizje, ne themi, cili ide e marri këtë që ta bëj këtë revolucion, po themi që ajo është shumica e heshtur, që nuk përfiton grada, që nuk stimulohet te grada, që janë kualifikuar në vendet e Bashkimit Evropian, e që janë të aftë dhe duan të marrin të bëjnë vepra, nuk e bëjnë dot sepse nuk e ka këtë fuqi drejtori i përgjithshëm i policisë. Patjetër, por kjo nuk ndryshon asgjë nëse zgjidhet, nëse mund nga kryeministri apo nga parlamenti. Nëse ne, pra, nëse nga radhët e policisë së shtetit shkon në krye ai i cili është një person me statur të mirë, me integritet, me shkollim, i ka kaluar të gjitha fazat në policinë e shtetit, unë mendoj që është një drejtor shumë efektiv sesa ai që vjen nga parlamenti. Pra, sot kemi zotin Rrumbullaku. Unë nuk e di çfarë rezultate do t'i jap zoti Rrumbullaku, sepse ka vetëm 100 e pak ditë, nuk i ka bërë akoma 120 ditë në detyrë, është shumë shpejt për të thënë nëse do të ketë rezultate ose jo. Ajo çfarë di për zotin Rrumbullaku është kjo, që zoti Rrumbullaku e ka nisur punën në policinë e shtetit në nivelin më të ulët dhe shkallë-shkallë ka ardhur në nivelin më të lartë, që është me gradën drejtuesi i parë dhe është sot drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Tani, nëse ky zotëri do të na garantojë ne meritokraci brenda radhëve të policisë së shtetit, që do të thotë do të ketë gradë me meritokraci për secilin zyrtar të policisë apo funksionar të policisë. Nëse një komision i pavarur brenda policisë së shtetit na garanton ne që të gjithë policët e përfshirë në krim, dhe unë nuk mendoj fare që duhet shkojnë as në vetingë, policia e di të gjitha, thjesht nuk ka patur vullnetin për ta bërë. Unë mendoj që vetingu do të jetë një hanxhar që do të pres kokat për ata njerëz që nuk i interesojnë mbase krimit organizuar politikës e tjerë me radhë. Unë mendoj që policia e shtetit mund të jetë një strukturë e pavarur dhe kretë ndryshe nëse ka vullnet për të bërë së pari nga njeriu i cili është zgjedhur në krye dhe nuk ka nevojë fare të vinë nga parlamenti në këtë mënyrë që parashikon ligji sot, por të jetë njëri me integritet dhe që merë vendime i pandikuar, se e diku fillon në zoti Softa që të emrimi. Në momentin që fillojnë emrime të ndikuara nga politika, në momentin që ne dërgojmë njeriu në X-it apo të Y-it, në momentin që ne nuk u bëjmë paraprit ngjarjeve që kanë të bëjnë me sisteme zgjedhore. Pra ne kemi shumë shpejt në 14 maj, mos gabohem, janë zgjedhjet vendore dhe një drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit duhet na jap garanci dhe ka mekanizma për ta kontrolluar që policia e shtetit të mbajë duart larg zgjedhjeve. Se ne kemi patur raste ku oficeri policisë shkonte mblidhte vota për subjekte të caktuara politike, shkonte shpërndante para, dëmtonte mitingje, dëmtonte e tjera me radhë. Ishte i prekur nga politika. Patjetër, po cila është garancia? Pra, unë mendoj, Ola, që kjo ka të bëjë me mënyrën ose më sakt me vullnetin. Dhe cili është vullneti? Nëse një qeveri dhe një opozit bashkëpunojnë për të ftuar krimin organizuar dhe zgjedhin në krye të policisë së shtetit, edhe në këtë formë që ka ardhur, një zyrtar i cili ka mundësin potencialisht për ta drejtuar policinë e shtetit. Policia e shtetit nuk është Muhamet Rrumbullaku. Policia e shtetit është çdo efektiv, pra nuk është një emër, nuk është një emër, është një sistem, është një zinxhir. Nëse mungon një hallk, nuk kalojmë dot në hallkun tjetër. Do të ishte një hap i parë i mirë ndoshta. Ta fillojmë nga fundi, ta fillojmë nga fundi dhe të fillojmë dhe të shikojmë se si ne i sjellim efektivët e rinë në detyrë, se si efektivi policisë qaset ndaj qytetarit. Se si efektivi policisë, se si efektivi, se si efektivi policisë, ora shumë e thjeshtë si trajnojmë as si bëjmë. Nëse Klodi Lala vjen në News 24 dhe gjatë gjithë javës nuk bën asnjë lajm,
Kryeredaktori dhe drejtori më kërkon llogari për mungesën e eficiencës në punë. Nëse unë nuk bëj lajme për 2 javë, kam një paralajmërim e nëse nuk bëj për 1 muaj, unë lë vendin e punës dhe ikin shtëpi e dashur. Ky është problemi. Problemi është që ka mekanizma për ta kontrolluar policinë e shtetit. Nëse një efektiv policie nuk ka dhënë rezultate, nuk ka raportuar ngjarje, nuk ka bërë profile kriminale, nuk ka evidentuar, nuk ka bërë raporte e tjera me radhë, dhe nuk ka bërë database, nuk ekziston database. Duhet prandaj po të them që fillon mekanizmi hap pas hapi dhe nëse një oficer i thjesht nuk e përmbush detyrën e tij, nuk paraqitet në detyrë, ka një luks të shfrenuar se nuk është e vështirë t'ia thotë parlamenti këtë gjë. Një drejtues, një shef komisariati, po shikon me sy të lira ai, në momentin që një punonjës policie më vjen mua me Jaguar në punë, që këtu bie thelbi, fillo kontrolloja atë efektivin dhe ka një strukturë të pavarur që e kontrollon dhe mund të referohet. Qytetarët nuk punëtrin kaq pasiv, pra, sepse shih çfarë ndodh. Qytetarët mund të mos rrin pasiv, po ku do të trokasin e kush ka mekanizma sa duhet, pra ja këtu fillon. Jo duke ardhur nga krye në fund, po nga fundi dhe shkojmë lart. Okej, zoti Softa. Në 8 vjet kemi ndryruar 5 drejtor. Ky është shembulli. Pra 5 drejtor policie në 8 vjet. Nuk ka shkuar një drejtor ta kryej këtë mandatin e plot. E para, e dyta, lufta ndaj krimit dhe kriminalitetit nuk është një forcë politike, por kjo është një strategji kombëtare dhe një unitet që duhet të ketë opozita dhe pozita për ndërtuar një strategji ndaj krimit dhe kriminalitetit. Prandaj unë them që kjo vajtje në parlament i jep këtë autoritet. Megjithatë, ky është një problem tjetër, ne thjesht e ngacmojmë si problem, patjetër që ka struktura apo ka forca politike të cilët nëse e gjykojnë mund ta marrin në konsiderat ose jo, kohës dhe alem dhe kohës treguesi më mirë, por unë duhet të kthehem përsëri tek ngjarja. Po, aty doja të kthehesh edhe unë, edhe të diskutonim. Pra, është momenti që nga kjo ngjarje përveç këtyre analizave për të thënë çfarë ne duhet i sugjerojmë policisë dhe çfarë ne duhet i sugjerojmë organeve të cilët merren me hetimin, është dhe momenti që për të treguar që të gjitha këto ngjarje janë të lidhura me njëra tjetrën. Nuk ka ngjarje kurrë të shkëputura. Siç janë dhe nuk ka veprime. Janë tre ngjarje të lidhura me njëra tjetrën, janë ngjarje të lidhura me njëra tjetrën dhe pyetja shumë normale që çdo qytetar shtron është nga e dinte personi i përfshirë në ekzekutimin e papës, nga e dinte që papa ishte personi që ka bërë ekzekutimin. Nga e kishte këtë informacion. Në ekzekutimin e... Jo, nuk dyshohet për ekzekutim, po për përfshirje. Edhe njërësirë është mekanizmi i dy vrasjeve. Atëherë, Ola, Aleksandër Sadikaj u ekzekutua në muajin qershor, teksa u thonte me automjetin e tij nga Tirana në drejtim të jugut të vendit. Sapo doli nga banesa e tij që kishte me qira diku në zonën e Saukut, diku te 3-4 minuta, 5 minuta, diçka e tillë është koha që ka lëvizur, tek rreth rrotullimit të Tegut shpërthen lënda eksplozive vendosur poshtë automjetit. E gjymton. Dhe ai ndron jetë patjetër dhe ishte një ngjarje shumë e rëndë. Po. Dyshoi që Edmund Papa ishte i përfshirë në këtë ngjarje. Por jo në rolin e ekzekutorit. Pra, dyshoj që ishte i përfshirë në këtë ngjarje. Ndaj po them që nëse ngjarjet lidhen me njëra tjetrën, nëse ngjarjet hetohen, pra një ngjarje hetohet mirë, është efekti zinxhir që mund të sjellë të gjitha zbardhjen e ngjarjeve. Nëse ju kujtohet, dhe të pengojë ngjarjen e radhës, dhe të pengojë ngjarjen e radhës, sepse patjetër në këtë mënyrë edhe parandalohen. Si sa duken. Për shembull, ndalemi te një rast konkret. Po të shikosh për shembull sot që ne flasim, Elbasani është në qetësi. Pse është në qetësi? Sepse grupet kriminale me një të penduar, pavarësisht formës mënyrës se si u pendua Nureddin Dumani, s'po i hyj këtij diskutimi, po një me një të penduar në paktën efekt zinxhir, disa arrestime, disa bosë të krimit të shpallur në kërkime të tjera me radhë dhe patëm goditje të disa grupeve kriminale një herazi. Derisa ata ta rigjejnë veten, të riformatohen dhe të bëhen të afta për të goditur, policia e shtetit fitoi kohë për të skeduar emrat apo ata që ne i konsiderojmë ushtarët e rinj që mund të hynin në veprim. Dhe nëse punohet mirë në një ngjarje kriminale, më pas efektet në uljen e kriminalitetit mund të ndjehen 6 muaj apo një vit më vonë. Për shembull, nëse kemi një zbulueshmëri të ngjarjeve në qytetin e Durrësit, kemi një zbardhje të një ngjarje të caktuar, aty shihet shumë qartë nga mënyra se si ka ndodhur ngjarjet, personazhet që janë vrarë, lidhjet e tyre mbi dhe edhe nën dhe, pra botës krimit, por edhe të biznesit apo të politikës e tjera me radhë, se këto janë krime të cilat se unë nuk pretendoj që policia do të parandaloj çdo vrasje në familje, apo do të parandaloj çdo vrasje të gruas. Edhe pse është ngjarje shumë e rëndë, duhet të ketë mekanizma, po janë krime më specifike, zoti Softa e din, ndodhin brenda katër mureve,
dikush mund të çmendet nesër dhe të kryejë krim, por policia aty në komunitet mund ta identifikojë dhe ta parandalojë. Edhe aty, por po të them që jo në gjitha rastet mund të parandalohen. Ndërkohë krimi organizuar nëse punohet mirë me skedar, që do thotë ne kemi një database të gjithë personave të cilët kanë profil të caktuar kriminal. Kontrollohet lidhjet e tyre miqësore etj. Me radhë. Nëse zbardhet një ngjarje, ne kemi efekt zinxhir. Për shembull, apo ju them rast të fundit, sot prokuroria posaçme nisi zyrtarisht një oftim për një ngjarje që News 24 ka trajtuar në verën e këtij viti. Dy qytetar shqiptar, konkretisht nga zona e Firit, u morën në peng në Britaninë e Madhe për shkak se kishin patur një problematik me shtëpitë e barit atje, pra me shtëpitë e kanabisit, dhe rezultoi për shkak të bashkëpunimit mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe. U identifikuan dhe janë dënuar dy autorët e dyshuar të kësaj ngjarje, të rëndë. Në momentin që ato mbarojnë dënimin, duhet të ketë një vëmendje të shtuar për gjurmimin e këtyre elementëve kriminale. Sepse ata mund të kthehen dhe mund të rifuten sërish. Sa herë kemi patur ne që u lirua këy nga burgu dhe u fut sërish në aktivitet kriminal, vrau apo preu apo u ekzekutua.